Kryetari Partisë Socialiste Edi Rama ka prezantuar një tjetër kandidat për deputet që, siç e theksoi kryesocialisti, do të jetë pjesë e skuadrës fituese kombëtare për zgjedhjet e 23 qershorit. Në një dalje për mediat, Rama bëri publik kandidatin Parid Cara si zgjedhje e socialisteve për qytetin e Kavajës, duke shtuar se ai përfaqëson më së miri zërin e emigrantëve të suksesshëm që me punë arrin të konkurrojnë në biznese të mëdha në shtetin fqin. Duke e filluar me një kompani me 20 punonjës për rikonstruksion e fabrikash, për të arritur sot në një kompani me 120 punonjës që ndërton centrale të energjisë së rinëvushme. Por nga ana tjetër, Paridi se ka shkëputur asnjëherë vështrimin nga vendlindja, ku ka qenë jo vetëm një vizitor i përmueshëm në gjithë këto vite, por dhe një qytetar protagonist në ndryshimin e madh të 8 maj 2011. Jam i bindur se Parid Cara do tjetë një vlerë e madhe e shtuar për skuadrën tonë kombëtare të Lirinës. Dhe ne do të fitojmë në 23 qershorë, në gjithë zonën zgjedhore të Kavajës. Nga ana e tij, Parid Cara tha se ndjeje krenar për mundësinë që i është dhënë nga PS, duke shtuar se tashmë Kavaja nuk është bastion i asnjë force politike. Kavaja nuk është më bastion i asnjë partie politike. Sot Kavaja është bastion i thjesht qytetarëve të Kavajës. Unë mendoj se ne kemi dëshirën, vullnetin, edhe energjitë e duhura për të drejtuar Shqipërinë drejt njëri lindje. Prezantimi Parid Cara si pjesëtar i skuadrës fituese është i dyti që bëhet nga Rama, pas atij bërë pak ditë më parë me gazetarin Alfred Peza në Peqin, ndërsa kjo pritet të pasohet dhe me emra të tjerë.